Në Shtetet e Bashkuara po përdoren 3 vaksina: Pfizer-BioNTech, Moderna dhe Johnson & Johnson, e cila sapo i është shtuar arsenalit të përgjithshëm. Ekspertët amerikanë thonë se të gjitha janë certifikuar në mënyrë të rrept. Mes vaksinave ka pasur ndryshime në metodën e shpërndarjes, si dhe disa debate rreth niveleve të efikasitetit. Është pak e ngatruar sepse vaksina Johnson & Johnson është 66% efikase dhe njerëzit thonë përse të mos marr Pfizerin dhe Modernën që janë 95%. Përgjigja është, dakord, por provat me Johnson & Johnson janë bërë në një kohë më të vonë, kur dolën variantet e tjera të virusit. Pra, meqense qëllimi është parandalimi i sëmundjes së rëndë apo i vdekjes, të treja vaksinat janë jashtëzakonisht të mira, prandaj mos hezito të zgjedhësh cilën do prej tyre. So grab one. Vaksina britaniko-suedeze AstraZeneca, e krijuar bashkë me studiuesit e Universitetit të Oxfordit, po përdoret në të gjithë botën. Por kohët e fundit disa vende evropiane e pezulluan atë përkohësisht, për shkak të shqetësimit se ajo mund të ishte lidhur me disa raste të mpiksjes së gjakut. Pas një rishikimi javën e kaluar nga Komisioni i Sigurisë i OBSHE-s, vaksinës ju hap përsëri drita e gjelbër. Ne i inkurajojmë vendet të vazhdojnë ta përdorin këtë vaksinë të rëndësishme. AstraZeneca është sidomos e rëndësishme sepse përbën më shumë se 90% të vaksinave që shpërndahen përmes nismës COVAX, tha kreu i OBSHE-s. COVAX është një nismë e udhëhequr nga OBSHE-ja për të ndihmuar në shpërndarjen e drejtë të vaksinave, sidomos në vendet me të ardhurat të ulta. Vaksinat janë disa llojesh. Disa janë krijuar me teknologji të vjetra, si ato me lënd virale jo aktive ose të dobësuar. Të tjera si Moderna dhe Pfizer mbështeten në metoda më të reja, siç është RNA-ja, që u dërgon mesazhe qelizave. Eksperti i shëndetit publik William Moss shpjegon: vaksinat me RNA dhe ato me adenovirus funksionojnë pak më ndryshe. Në vend që të injektojmë një protein ose tër virusin e dobësuar, ne injektojmë recetën gjenetike. Kështu që qelizat tona prodhojnë proteinën tipike të koronavirusit dhe trupi krijon imunitet ndaj saj. Ekzistojnë një numër vaksinash të tjera si Sputnik e Rusisë dhe disa të prodhuara në Kinë. Edhe pse ato kanë një rol të rëndësishëm, është më rëndësi që këto vaksinat kalojnë nëpër proceset e plota të mbledhjes së të dhënave, thot doktor Moss. Një nga sfida, do të thosha, si me vaksinën Sputnik, ashtu edhe me disa nga vaksinat kineze, është ato nisën të përdoren në disa vende para se të kryeshin të gjitha provat e fazës së tretë, thot doktor Moss. Por një numër vendesh po i përdorin vaksinat ruse dhe kineze, madje zyrtarët shëndetësorë në disa vende e kanë marrë të parët vaksinën për të dhënë siguri me njerëzve. Kohët e fundit, Sputnik publikoi të dhëna shtesë, po ashtu edhe njëra nga kompanitë kineze të vaksinave. Deri tani të dhënat e tyre kanë qenë pozitive. Duke patur parasysh sfidat e një pandemie globale, të kesh një portofol të gjerë vaksinash është diçka e mirë, thonë ekspertët e shëndetësisë. Një nga pengesat më të mëdha është kapaciteti prodhues. Na duhen 14 deri në 15 miliard doza që të arrijmë imunitetin e tufës në të gjithë botën. Dhe këto janë shifra mjaft të mëdha, thot Dr. Stephen Morrison.